Jemi rikthyer, do të përgatisim tani një recet me reçelin e me portokajt për ta zhndëruar atë në reçel, për të lyer bukën, për të shoqëruar petullat e mëngjesit ose diçka tjetër. Kemi marrë portokaj, kemi qëruar, madje u kemi hequr dhe ato fijet, e di që janë shumë të rëndësishme për faktin që kanë shumë fibra, por në këtë rast nuk na nevojitem sepse do të përgatisim reçelin. Edhe lëkurën, gjithashtu pasi e kemi larë pastruar mirë me sodë apo me kripë, sepse poret e portokallit dhe të limonit janë të destinuara për të përthithur, le themi, mikroorganizma, papastërti e tjere tjere. Çdo lloj lëkure, si kur të dhe veza, bile veza është akoma dhe më problematike. Kemi pra 1 kg portokaj, lëkura e 2 portokajve, 1 kg sheqer dhe 1 limon. Tani, për pjesën e sheqerit, Albana në thot që nëse portokajt janë shumë të ëmbël, mund të minimizojmë besoj sasinë e sheqerit që do të përdorim. Nëse i keni zgjedhur ose ju kanë qelluar të jenë të athët dhe që kanë praninë e vitaminës C më të theksuar, mund t'ja shtoni pak të nivelin e sheqerit, po më mirë lini me ëmbëlsinë afërsisht të vetë portokallit, ka vetë sheqerin. Atëherë, te portokajt. I kemi qëruar dhe mundohemi të heqim sa më shumë pjesën e fibrave të bardha. I presim në këtë matësi. Ja. Të gjitha këto, gjë që unë nuk t'i vendos që të gatuan sepse i kam. I ke përgati. Ka vendosur në të nxjerrë më përpara. Në më thonë, këtu në i kelon t'i ham kështë si qa. Po, në të mirë shumë. I kam pasruar biles. Ja, vleti rruga në konat. Të bëjmë edhe reçelin edhe të marim vitamin C. Qënë kam të ëmbël? Atëherë, pra si shpuna, gjdo gjë që bën, ti e bën për vete. Pra, për vete birë. I bëri djali nënës, i bën të juzmet. Dhe nëna i thoshte, nënë, për ty, i bënte një ditë shka tjetër për shpijit, qëfar do që mund të bënte, e thoshe nën e bëra për ty, dhe nëna i thoshe për vete birë. Pra edhe unë i pastrova për të kajt, i qërova, për t'i pasur këtu, por nuk i pas kam qëruar të tjera për këtu, për pas kam qëruar për vete, pra qëfar do që ti bënë, ty ato të kthehen në brapë, është ajo qështja e karmës, për vete. Dhe unë besoj shumë të karma. Unë besoj shumë të karma. Gjithçka që bën të mirë, apo të keqë, ti e bën për vete. Dhe një ditë të kthehet. Do të kthehet. Këtu, si çka, ja dishtë edhe këto që ti kemë sërrisht për vete birë, do të marë lëkurat e portokallit, gjë që unë shiko i kam prerë në zhuljen ose në formën e gishtrinve. Ne hedhim ato lëkurat zakonisht, po nuk duhet i hedhim. Janë më shumë të shëndetshme. Përse duhet i hedhim? Si që kam, e pres në shirita të hollë. Pa tjetër, që e kam pastruar nga pjesa e bardhë kur këto janë shumë mishtore, pra që janë me tullë. I kaloj këtu. 5 minuta për para se mua të më bëhet reçeli, gjë që unë tu i kam shtuar sheqerin, si kur se kam shtuar dhe pak lëngë. Ju nuk mund të shtoni lëngë, pra shtoni sheqerin bashkë me portokallën. Pa tjetër që portokajt kanë lëngjet e tyre, sheqeri dhe fillon dhe karamelizohet dhe jep trashësi reçelit, dhe për të pasur, jo atë trashësin që ne na ngrim, si të shërbeti baklavasin, e pa tjetër du t'i shtojmë limonin. O, papim gishtrind, bërthamat që ndrojnë brënda gishtrindve, dhe e kam këtë mas të duhur, dhe në fund fare, dhe në fund fare, si që këna i ka thënë, forcojmë që këthojnë. Zonja Androniki, forcojmë pak thojnë, pastrojmë i ndyrën. Unë përkaloj do të këtu se duhet me sotë. Por, me sop edhe në sop të nxehtë. Jo në sop të nxehtë. Gjithmonë ne bëjmë, ju rikujtojmë disa truke. Sepse e themi që vazhdimisht ka që janë dhe për herë të parë që shohin. Për shëndetin e trupit dhe higjienën e shtëpisë, se po diskutoni me Albanin që jo i ndyrnat në dollap, jo i ndyrnat tek soba, si ti pastrojmë, e kështu. Dhe kemi teknika, do t'i sjellim në rubrikën tonë boje vet, po meqense jemi tek yndyra e dollapëve, që gjithmonë kur e kemi afër me sobën, spërkatet me vaj, po ajvu gjithashtu kryen pa pastërti, dhe ne do të përdorim sodën. Soda është gjithmonë kudo gjendur në pastrim. Madje duke e bashkuar atë edhe me vaj vegetal,
dhe me furçën e dhëmbëve, duke krijuar një past me vajin edhe me sodën, ne do t'i fërkojmë dollapët aty ku duket ato papastërtitë që janë si pika yndyrore të ngurtësuara mbi sipërfaqen e dollapit, i cili mund të jetë materiali çfarëdoshëm. Dhe më pas, përdorim edhe pak uthullën e mollës, duke e fërkuar dhe duke e ndriçuar dollapin. Pra, në 2 ose 3 përbërës, ne nuk përdorim një solucion që ka dhe kimikate brënda dhe dëmtojmë edhe dollapin, por edhe shëndetin tonë. Ndërsa, të këto lukurat, sa mirë që i ke përresh, do mërë su personat që janë me kolesterol, ju rekomendohet shumë lukura e portokallit, po edhe e limonit. Të vendosura në furrë? Për, jo, kështu siç janë, të konsumohet. Ndihmon shumë për uljen e yndyrnave. Atëherë, për të gjithë ato ti nuk i ke besoj. Jo, i kam të rregullta. Të thotë fakti që nuk kesh pak peshë. Kam analiza të mira, po, kam analiza të mira. Nuk e di nga ndonjëherë u them që ose është ideja ime që jam gjithkohon mas ushqimi dhe më duket sikur e shkel. Po do të thotë që se shkel kam edhe shumë, pak. Pak e shkel. Dhe këtu tek pak, pak në çdo orë shkel nga një. Shtoj të gjitha këto lukurat e portokallit që unë i kam prerë, bëj një përzierje. Dhe do ta lë avash, të zihet. Ju e keni për 1 kg portokall, ju e keni zjerje një orë, unë pa tjetër që kam pak, unë kam këtu 3 portokaj kam këtu. Kam lëkurën e 2 portokajve, që e kam limituar e kam bërë tek 1, dhe e lë, avash, avash, të bëhet. Me kohën që kam të tepërt, gjë që edhe e kisha logaritur dhe nuk e kisha logaritur, dhe se kisha logaritur, se tham do bëni qik mua betë, ne do bëjmë muhabet me kushta. Muhabet do bëjmë, po do kemi një gjë tjetër të vogël, për shkak. Çfarë reçeli bëni tani në dimër ju? Përveç reçelit që keni bër me kumbullat e vjeshtës, me ftojin e dimrit, me qeshit e verës, me anaferat e verës gjithashtu. Çfarë keni në dollapin tuaj? Çfarë reçelrash keni? Si i përdorni ato për të bërë ndonjë tart, për të lyer bukën me gjalp në mëngjes, shoqëruar me gotën e qumshtit apo me lëngun e portokallit? Apo e përdorni atë marmalatën, apo preveden, na tregoni pak nga eksperienca juaj në këtë fush, kalojmë tek të ëmblat tani. S'ka si reçeli bërë në shtëpi, absolutisht jo. Po me këtë që të bësh? Po këtu ku jam, le të bëdej diçka tjetër, që të paktën të marrë ditën e punës, dhe njësisht. Jo, më jo të bëj humor, më shaka ju e kini gjithë. Jemi të zinë pak fundjavën, ja se në obu buka e misrit, kështu që... Po, largëm bukën e misrit dhe të ndosë edhe unë pak o sfarë u... Mos me ikë nga tryeza. Jo, erda, opa, erda. O njëra u titra. Por, ja që mua më lindë që duhet të dalë dhe pak jashtë asaj tryezës. Regjizor, mund të dalë pak?